Komisioni Evropian pred nga autoritetet e qeverisë sëre që ti përshpetojnë reformat. Zëdhënëse e Komisionit Evropian Ano Pisonero në emër të institucionit shprehu dëshirë për bashkëpunim të mirën me qeverin e re të kryesuar nga Zoran Zaev në piesën e reformave dhe prioriteteve lidhur me bejnë në dobi të qytetarëve. Presim nga autoritetet ta përmbajnë dhe përshpejtojnë zbatimin e reformave veçanërish në pjesën e qeverisjes së të drejtës, luftës kundur krimit të organizuar dhe korupcionit dhe mëteti përforcojnë mardhenjet e mira fqinsore. Kryetari Parlamentit Evropian David Sasoli uroj zgjedin e Kryeministri Zoran Zajev dhe Kjeverinere dhe Porositi që të vazhdojnë me progresin që vendi e ka realizuar drejt inkuadrimit në bëje. Parlamenti Evropian gjithmon të tjetë në bështetës si fuqishëm i kësaj rrugë. Po ashtu, edhe Eurokomisari për zgjerim Oliver Varhej dhe ish Eurokomisari Joanes Han uruan qeverin e re dhe porositën që të vazhdojnë reformat për integrimin e vendit në bashkimin Evropian. Porosit e tyre ata i dërguan ma anë të postimëve në Twitter. Eurokomisari për zgjerim Oliver Varhej tha se me padurime për e bashkëpunimin me qeverin e re të Kryeministri Zoran Zaev, në nevojat për reformat për integrim në BE. Me rëndësi është që të gjitha fuqit në shëqëri të punojnë së bashku drejt këti qëlimi dhe realizimin e progresit në rrugën drejt për esë. Ishë Eurokomisari për zgjerim Johannes Han, i cili ka qenë jasë zakonisht involvuar në procesin e filimit të negociatave për antarësim në BE në mandatin e galuar të Komisionit Evropian, shprej kënatsin për kjeverin e rejë është mirë që sërish shohim qeveri me agent të qartë evropiane në funksion. Kryeministrit Zoran Zev dhe ekipit të ti i dëshiroj të gjithat të mirat në interes të vendit, qytetareve dhe sërish si model për të gjithë rajonin. Me rëndësi është të kryot atmosferë konstruktive mes faktoreve politik, kur bëhet fjalë për përmbushin e qëlimeve të përbashkëta evropiane. Raportu e si për maqedonin e veriut në Parlamentin Evropian Ilhan Kyqyk, sot në mëngjes uroj madin e dëtyrës nga anaj qeverisë së rejtë maqedonis dhe formimin e shpetë të saj në kushtet të pandemis globale. Qeveria e rejtë në shkupe cilë është të qartë pro-evropiane, tani ka të gjitha mjetet për të vazhduar përparimin që maqedonin e veriut ka bërë në vitet e fundit. Unë besoj se njën ka të tyrat e parat të qeverisë e rejë është të, të përgatis u dhërëfyës për pranimin bazuar në konsensus të gjërë në vend dhe ndërko, këshili i bëhez duhet të miratoj tekstin përfundimtar të kornizës negocuese në mënyrë që konferenca e parë në dërë qeveritare të mund të thiret sa më shpejt të jetë e mundur. Edhe ambasadori Amerikane në vend, Kate Marie Burns, e për shëndeti formimin e qeverisë sëre dhe i dërgoj urime kreminisë Zoran Zajf dhe shumicës parlamentare. Urime për Kryeministrin Zoran Zaev dhe shumicën parlamentare për formimin e qeverisëre, si miqë dhe partner presim bashkëpunim me qeverin për progres të mëtejm të vazhdueshëm, lidhur me qëllimet reformuese për bëhen dhe angazhim të vendosur për qeverisjen e së drejtës. Të djelen pak paramesnat e guvedin maqenisë së verjot pas një debati dyditor, votoj për qeverin Zaev 2.